Kishit në ambientet e spitalit, mund të dim arsyen? Kishit në një problemin tuaj apo për të mësuar problem personal, edhe për gjendjen patjetër. Si ishte gjendja? Gjendja shumë e mirë. Fatmirësisht nuk ka asnjë problem serioz. Pamërsisht shumë rasteve që janë dhënë, rreth 510 veta. Aktualisht janë vetëm 3. Janë situatë në gjendje shumë mirë, situatë nuk është fare shqetësuese për të. Kanë pak temperaturë, diarre dhe tani presim dhe lutemi mos kemi më raste të tjera. Më thanë që gjatë ditës së mbrëmshme kanë qenë të tjerë pacientë që kanë kërkuar ndihmën mjekësore, por edhe sot. Nuk e di, këtu çdo gjë është ju edhe mund ta shikoni, çdo gjë është e qetë, nuk ka asnjë lloj problemi. Ndoshta mund të kenë kërku, po këtu çdo gjë shërbimi është në lartësinë më të mirë. Sa i përket furnizimit me ujë të qytetarëve që nuk kanë, si po funksionon? Do ta bizotojmë edhe, po, do ta bizotojmë edhe me bashkinë dhe me pushtetin vendor. Do të merren masa që do të ketë nuk do të ketë probleme për ujin e pijshëm, ujin që përdorin njerëzit në për tualete, kudo. Dhe një pyetje të fundit. Partia Demokratike gjatë ditës së djeshme ishte brenda ambienteve të spitalit ku u shpreh se gjendja në spital lë shumë për të dëshiruar. Sa e vërtetë është kjo? Nuk është fare e vërtetë. Spitali është në gjendje shumë mirë, pavarësisht se ato dëmtime që i ka bërë tërmeti nuk mund të riparohen. Për sa i përket shërbimit, pastërtisë dhe medikamenteve, janë çdo gjë në gati. Për ballon, me shtretër, me medikamente, me çdo gjë. Ne nuk kishim informacion sot. Për sa i përket ujit, kur do të vi, se nuk ka, shumë njerëz po mbushin bidona me ujë. Tani do të pritet kur dalin analizat pra thënë për ujin. Nëse se jo, për furnizimin me ujë në shtëpi. Po për shtëpi pra. Sepse nëse se ujit i ka dalë, domethënë nuk lejohet me pije ujë, pastaj do të merren masa nga pushteti vendos nga qeveria që të furnizohen me ujë të pijshëm. Ose do t'ja bëjnë njerëzit për t'u larë, për t'u ushqyer, se është uji është më i rëndësishëm. Uji është jeta. Si thuti, ti hapim në depozitat e ujit dhe të helmosim përsëri ato? Po cila është zgjidhja që zgjidhja pra kur dalin analizat e ujit, nga kush ka ardhur, pastaj do shifet dhe do merren masa të tjera. Deri në përgjigjen e analizave qytetare do rim pa. Në analizat, po patjetër. Po ku vetëm do blejnë, domethënë. Kjo është zgjidhja. Po do blejnë. Okej, në rregull. Me botë nuk do të çojë se di prefekti. Me botë është pushteti vendor, është bashkia, ja, bashkë me prefekturën që do të i kanë marrë masat për me zgjidhur problemin e furnizimit. Jo. Faleminderit.